Ili rmetën e cilin do doj? Paku të rodaku do të kuptoj. Që nuk mundet kurse si. Të përdor. Njërës të dobët. Në partinë e lirisë. Të cilve mund të ketë sekuestruar, ku di unë, celular, mund të ketë sekuestruar, letra, mund të ketë sekuestruar, ku di unë, e tjerë, e ti përdor ata, kundër partisë lirisë e kundër Ilir Metës. Florin të Ilir Metës, e ka thënë Tedi. Ku janë Tedi, Florin, që këndi marin? Të kapi bankë. Po, shtëpi, vila, pralla, fabrika, të shkojnë të i sekuestrojnë gjitha. Ska problem, po ta sho situatën keq, do iki edhe unë atje do bë një kravat atje të shpje në Selvis. Plus që kemi Selin me komoditetet tja zakonshme, zoti Gjokutaj, mos u shqetëso. Por, partinë e lirisë, që do sjellë lirinë e Shqipërisë. Ta harroj Spaku Tarallaku, se mund ta sjellë Vërdall. Sepse i ndodha ajo gjë që bëhet shembull në gjithë botën. Ishte një prokuror atje pa parë në Maqedoni, ma nuk ndjeva. Luftonte korrupsionin ajo, e bënte atan. Pastaj ku doli zonja? Valizja? Ha? A, Italia thonë kështë Di Pietron. A, po, figure ma Di Pietron. A, di një që a përfundoj Di Pietro? Një hajdu tenderash, ministrë transporti. Tas mund të kenë fatin e Di Pietro se jo për ministra, se i gjenjeni me shtrojnë dojë bëjnë kërëministra. Si që i përdojrë të nano ca, i thoshte, am një monit i Biemetës, e në fund farë ku i tha i pëmirë, tha të bëjmë unë, i këmori tha, përse Andropovin do bëjmë ne tha, kërëministrë. Kështu që ne jemi për reformën drejtësi që arreston e Diramën. Sepse Diramën e ka palemëruar drejtori prokurimeve me firmë e vullë. Që vendimet janë palishme, kundërshtim me ligjin. Për 17 vendimet që futi ai me vullë, qeveri. Unë kam qenë kryeministër. Kur në qeverinë time, 2 vite, nuk është miratuar një vendim apo i përkliq në qofë se një ministrë ka qenë kundër, i financave, i drejtësisë, apo kush do qofë. Jo, të kthehet, të diskutohet, të harmonizohet me ligjin, të vetmet që janë shtyrë katë herë, ka qenë fasadat e fasadat gjithë. Të vetmet, se zidhet bënde letra. E kura i zidhet bënde letra të herë, që kishte ministra mjeshtra për letrat si Angjeli e të tjerë, mendoni se zhbën sot me këto kukullat që asë nuk i logarit fare. Dhe së fundi, jam i hapur për çdo pyetje, për çdo përgjigje,